accademiste dietro, tante venute, sai che le e mi vedo, io vedo per me la dottia sia accademica, poi ho detto fatti di te sei se tu senza, dice la traina, me male vengo per me. Tu vuoi che ho vreda te fa il professor Agroni, tra lì di quando mi viesti, le rita che ti agnolo, por non può fare se ne ha Agroni. Agroni è proprietario, se che la linea di scienzis, e per me, ogni anno la ricerca di arbitrare con terrore di sa che la dhe më vjen mirë që sot mbritën e ka doktor të respektuar për dhe shkencave, për në kërë, që është gjari ka investon, dhe do flasim koha për të si që apo edhe të tjerë. Unë e falderoj Agronin për të prurin të gjithë venere të në salë, i uroj sukses e tia të atë në studimin tjera që ka para, dhe falderoj edhe gjithë pjesë parë të të naturisht, në edhe shkencës të të kërë, për të pjesë parë. Thank you.